Se si u ka dalë llogaria 6.2% në prill dhe 6.7% në maj me minus? Varet nga kënd vështrimi, varet nga pika nisjes. Qofse she nga prilli kaluar, më fali, nga prilli me majin, mund tjetë në zbritje, por në qofse shef nga maj me prill, jemi me rritje. Gjithsesi, edhe një gabim tjetër, në gjykimin tim, inflacioni në muajin maj nuk është 6.7, por është 9.2. Po pse është 9.2? Teorikisht, sepse krahasimi, kur flitet për inflacionin, bëhet krahasimi i muajit korrekt, pra po flasim për majin e këtij viti, me muajin bazë. Dhe muaji bazë është dhjetori i 2020-s. Dhe në krye fare, nëse lexoni pak me vëmendje, do të thotë që indeksi i çmimeve me muajin bazë ka shkuar në 109.2. Që do të thotë inflacioni në këtë muaj është rritur me 9.2%. Krahasimet më pas në bazë vjetore dhe gjitha llojet e tjera janë krahasime ekstra, siç mund të jetë dhe ky që ju diskutoni apo që thoni që vit pas viti, pra maj 22-shit me maj 21-shit është 6.7%. Dakord, pa tjetër që është e kuptueshme që inflacioni në këto periud ka pësuar rritje, a i që treguesi kryesor që ka ndikuar pak të për muajin maj, me sa duket është reflektimi transportit, dhe kemi fjallin jo për transportin publik, po e kemi fjallin për transportin interurban, që normalisht afërmën që ka rritur ka korrigjuar koston në bazë të rritjes kostos së karburantit. Pavarësisht se në gjykimin tim them që ka patjetër tek tuk edhe një vazhdim në vazhdimsi rritje të nivelit të çmimeve edhe në shporta apo në produkte grupe të tjera.